Xhensilaj shpërthen rrjetet me reagimin për Ledrin. Romancë apo vetëm respekt? Pas publikimit të këngës së re nga Ledri Vula, një ndër reagimet që mori më shumë vëmendje ishte ai i këngëtares Xhensila Myrtezaj. Në një postim në Instagram Story, Xhensila ndau një fragment nga videoklipi i reperit, duke shkruar thjesht: "Amazing!" Ky reagim u interpretua menjëherë nga ndjekësit si një mesazh mbështetjeje, dhe ndoshta më shumë se kaq. Komentet në rrjet shpërthyen, sidomos pas verës plot zëra për një afërsi të veçantë mes dy artistëve, që nisi pas bashkëpunimit të tyre të suksesshëm Ma Kthe. Kimia e tyre në skenë dhe para kamerave bëri bujë në mediat rozë, duke ushqyer thashethemet për një lidhje të mundshme. Megjithatë, të dy janë pjesë e së njëjtës shtëpi muzikore dhe menaxhim, ndaj kjo mbështetje mund të jetë thjesht shenjë respekti profesional. Vetë Ledri, në intervista të mëparshme, ka theksuar se marrëdhënia e tyre është ekipore dhe profesionale, ndërsa asnjëri prej tyre nuk ka konfirmuar ndonjë romancë. Për momentin, si Ledri ashtu edhe Xhensila duket se janë të përqendruar tek projektet e reja muzikore, të cilat po rezultojnë ndër më të klikuarat në tregun shqiptar.